E shef, edhe ti bën kështu si qime, qime, qime. Si çka? Si qime. Na në Kosovë ndryshe i morëm këto. Si Keq kuptojna, keq kuptojna Ah, kështu. mirë. Se i bjen flliq tani. Na të Kosovës të keq Po si kuptojna. i thoni që lesh? Si lesh? Kime, i thojna. Ah, me k. E që ashtu që po thu ti, Po neve e kemi me q, qime janë. Po me vërtet qime, maj. Jo, na të keq kuptojna, na të Kosovës të keq kuptojna kështu. Ah, pra vetëm që... Është e flliqt çka menojna na, se na të përgas pak. A po kupton? Po tani juve thjesht se qash, qas, i thoni k, normalisht, prandaj del kime. Po se qime është. Shi si që. Po tani do të thotë... Ruju se në i komenën e mrapsht ka here. Pasha zotën s'ka faj shkurta se tani qysh mi thon për, ati berberit profesionist, profesionisti qimes. Nuk ka faj shkurta.